Shurehu ka qenë një dietar i madh, se çudi e madhe puna prindërve. Dhe ishte në xhami duke dhënë mësim. Ka qenë gjykatës i madh, Shurehu, kush e njeh kohën e Omerit, Omeri e caktoi gjykatësin më të madh. Gjykatës i madh. Dituri pa fund, edhe ishte të dhënë mësim në xhami. Nëna vet, po imagjinoj që në moshë të madhe vet, imagjino sa ishte nëna tani. Edhe nëna kishte fillu pak me skleroz, si mbante mend mirë gjërat. Edhe ky mbante mësim, ajo ishte bëri ves. Ky në kulmin e mësimit, ajo vinte aty afër ke dera xhamis dhe e thirrte. Imagjino nxënësit, imagjino atë, për çfarë mendon ti, sa e shikonte, thotë mos ka ndonjë problem, mos u doj shtëpia, se vinte nëna më në xhami, ka një ngjarje të madhe. Jo, ajo i thoshte, "Çou." Për çfarë ti hedhësh grur pulave në shtëpi? Ka që ishte me skleroz, ishte fiksu ka ajo punë, s'kisht e fëmi tjetër, Shurehu djetar i madhë në gjami, duke i dhomë sim zënze. Edhe imaginoni situatën. Edhe a i qa thoshte, shikoje kuptimin islam raport me prindrit, a i thoshte në zënze, dëgjoni, mësimi që po japë, është diçka plus. Urdhri që jep nëna, është detyr. Unë do shkoj, me gjithë ajo është i gjoj që nuk është prioritare, unë do bëja të që më thotë nëna. Dhe shkon të realisht për t'i bërë që evin nënës i hethe grurin pulave në shpi nga mësimi i madhë që pëmëson të i medin islam. Ju i thoshtë e më qofë se më prisni, unë do këthe e më prapë. Më qofë se unë ju hy në hak në kohë në juj, mësimi vazhdo në nesë. Unë grenë të në moshtë madhe. Shkonte, krynte vetëm për të knajqë nënën, dërsa ju qëtësonte, i thoshtë e nënë, tani jemi më regullë, tani ju e ke kry, i thoshtë e vazhdo. Dhe e kështë e bërë rrugë, edhe a i e kishtë rrugë për t'ju bindë, se këshuna ka mësu neve islami. La dhe motër të bega të ofti madhi, zotë, qëfë se t'ka ndru jetë nëna se babaj, do t'i themë shumë shpejt, e para mos i haro asjera ato me dua dhe me lutje. Gjithmon lutju të madhi, zotë, t'i fali, t'i më shiroj, t'i qoj në gjenet, t'i shpëtoj ato nga zjarë i gjenemit. Këte mos e haro kur. Lutju, t'i fali, zotë, t'i më shiroj, t'i qoj në gjenet, t'i shpëtoj nga zjarë i gjenemit. E dyta, e pej një të varfër që është i varfër real. Jo nga këto të varfërit që lypin dhe i qojnë nga ato që pinë alkohol, po i varfër real që ti je i bind. Ja jep, dhe më qofë se jep me njetin për shpirtin e tyre, i shkon automatikisht dhe ato knaqen shumë shpirtit atje. Dhe e treta më qofë se ato kanë hik nga kjo botë pa i kry haxhin. Gjen një person ose vetë kër e ke kry haxhin dhe bëje haxhin si i shkon atje shpirtit atyre. Përsa i përket Kur'anit, fam lartë, a lexohet Kur'ani për shpirtrat e atyre që kanë vdekë dietarët e Islamit, janë dhënë dy grupe dhe kanë dhënë dy mendime. Sipas mendimit të parë që është mendimi me dhëpit Hanefi që jemi ne, këndimi i Kur'anit, sipas mendimit Hanefi, i shkon shpirtrave të atyre, që do thotë, jo të shkosh ke hoxha të vish këtu sa lek të bën Kur'ani se kjo s'bën nasi dietar. Siç e kemi bënë, përtojmë me knu Kur'an, o hoxh si e mirë, merre i 5000 lekë na knu Kur'an, Zoti na falë. Kjo pazar, kjo s'quhet. Ne po themi ti di, kulu Allahun din ti, begatofti i madh i Zot e knon për shpirtin e prindit ose për shpirtin e një personi, sipas hanefive, edhe hambelive dhe shavive, tre shkollave juridike shkon kjo, ka disa dietarë që thonë nuk shkon, është çështje e diskutueshme midis dietarëve se Islami është fe shumë elastike. Lezër modra nderuara i madh i Zot na i mëshirov dhe fal prindrit tan. Amin ya rabbal alamin. Qulu ma tastami'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin.